E njëjta rregullore, ashtu parashikon që policia ushtarake do t'i trajtojë të gjithë personat në mënyrë të barabartë, duhet të sillet mirë, të jenë të sjellshëm thuhet në rregullore. Dhe po ashtu është e rëndësishme të mos ushtrojnë dhunë fizike me përjashtim të rasteve kur sulmohen apo nuk lejohen të kryejnë detyrën e tyre. Ju lutem të lexoni rregullore në tërësinë e vet, se nuk mund të mbështeten vetëm në një fjalë negative në këtë rregullore. Nuk është kjo kryefjala e rregullores. Ka prova në këtë rast ka prova që disa antarë të policisë ushtarake kanë rrahur persona të ndaluar. Po sa herë që një antar policisë ushtarake ka ushtruar forcën kundër një personi në ndalim, sipas nesh ky person ka shkelur rregullore në fjalë. Kryerja e krimeve nga antarë të policisë ushtarake nuk është provë, sipas nesh, që zoti Krasniqi të ketë luajtur rol në këto rregullore dhe që ky rol të ketë pasur kontribut të konsiderueshëm në kryerjen e krimeve. Tani po kaloj tek tema ime e fundit, sa i takon periudhës së dhënësit, që është prania në vende të caktuara. Në dosjen përfundimtare, prokuroria në mënyrë të gabuar përpiqet të lidh praninë e zotit Krasniqi në disa vende krimesh të pretenduara me kryerjen e krimeve, pa dhënë një dëshmi të vetme apo një provë të vetme nëse ka parë ai persona të ndaluar në një vend apo nëse prania e tij ka kontribuar në ndonjë mënyrë në kryerjen e krimeve.